Ishte koha kur komentet dhe thirrjet për të bashkangjitur një lëvizjeje nuk peshin me Facebook apo me ndonjë rrjet tjetër social. Mënyra vetme ishte trakti e një ekspozit plot me të tilla është çelur në kryeqytet. Rastisht pata kap me dorë disa dokumenta, të cilët më thotë dikush, këto dokumentat janë statuset e dikurshme, traktet më thotë mua. Direkt e lidha të statuset e dikurshme, traktet e lidha për herë të kombinimin me Facebook, më bërej paralelizm. Më fillo të kele të zu traktet, ishin shumë serioze dhe me gjithmen një pëshin një notë shumë të bukur revolte ose kërkese, ose thjesht këthjelimit popullit për diçka që e kam parasyve dhe nuk e shofin. Dhe u frymzova dhe e lidha dhe me situatën ku ne jetojmë që kemi nevojë shumë për trakte. Vitet e para traktet shkrueshin dhe vizatoheshin me dorë, edhe pse pa ndonjë nivel të lartë artistik. Sipas Klodian Lucës, që është njohur si mirë i artit figurativ, ato kanë në thelb një lloj ideali që edhe sot përcjell shumë vizualisht. Nga traktet e cilat kanë pas shumë kohë për përgatitjen e tyre dhe normal që forca grafike do jetë shumë e mirë përgatitur, biles shumë prej tyre janë dhe të artistëve të njoftë, si gjerman, italian, austriak. Traktet që unë veçoj, që mua më kanë pëlqyer nga Leon Bresa, ka qenë ky trak ku shfaqet Shqipëria që është duke u coptu nga fshinjët tan, në cilët fillojnë e shqyen Shqipërinë. Një vërtet e madhe që neve kemi pa dhe në vizatimet tjera shumë më vonë. Këto trakte që mbajnë në vullat e tyre vitet e një Shqipërie në luftë me të tjerët, por edhe me veten, nuk përcjell vetëm trakte të luftës nacional çlirimtare, por edhe trakte si kjo këtu, ku gjermanët u kërkojnë tregtarëve të Korçës të mos rrisin çmimet për vetë popullin e tyre. Kur u bën koleksion me traktet, nuk mund t'i lesh më njan disa dhe të fillosh bësh përzgjedhje, sepse që të gjithë kanë atë forcën e vet, goditse dhe përse përket, në qëse do e qyshin politik një, i cili thret për tregtarët, kjo të më tukit absurde, sepse dhe është pjesë e jetës tonë, ne jetojmë një jetën përditshme. Nuk kam qenë i fokusum në aspektin politik, a që duhet përcjellësh një mesaj që neve vetë duhet të shtojmë adhetarizmi, më të tepër e shofë si adhetarizm. Edhe pse në dhomën e vogël të një vile ku gëlon arti, pak pas pazarit të ri, Luca tregon se interesi për dokumente origjinale si këto është i madh, ndaj edhe para se të largohemi, na zbulon se ekspozita e radhës do të jetë ajo me fletrufe.